Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, ju të ndiqni edicionin informativ këtu në News24, pas pak në lajme do të ndiqni. Opozita i trëmbet mos korrekcisë së majorancës lidhur me përmbajtjen e draftit saj për vetingun në politik të dërguar në Komisionin e Venecias. Bylikbashi kërkoi që Venecia të mos keq orientohet. Gramoz Ruçi kërkoi që opozita të marrë në duar dosjen e dërguar në këtë komision. Komisioni i pavarur i kualifikimit përfundoi hetimin në të treja shtyllat për Ahmet Jangullin, gjykatës në gjykatën administrative në Shkodër, edhe për gjyqtarin e apelit të Korçës, sot Iraq Lubonja, një herësh antar i KED-s. Policia ka arrestuar 2 inspektorë tatimor dhe ka shpallur në kërkim një tjetër të akuzuar se ju merrnin deri në 200.000 lekë rishfet bizneseve gjatë inspektimit që bënin. Të arrestuarit janë Gentian Elezi dhe Artan Kroj. Antikrimi ekonomik sekuestroi në Vlorë një pikë karburanti prone e Artan Abilajt. Sekuestrimi i biznesit është bërë për arsye se nuk justifikonte të ardhurat. Ministri i Jashtëm shqiptar i dërgoi një mesazh të qartë Beogradit duke ju përgjigjur homologut të tij serb sipas të cilit Kosova është zemra e Serbisë. Për Bushatin kjo është një retorikë e shekullit të 19 që nuk i vlen pajtimit. Presidenti Donald Trump pohoi se i ka thënë mbretit Arabisë Saudite se pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të qëndronte as 2 javë në front. Deklarata u bë gjatë një mitingu me mbështetësit e tij në Mississippi. Vjojmë tani më gjërësisht me edicionin informativ. Opozita i trëmbet mos korrekcisë së majorancës lidhur me përmbajtjen e draftit të saj për vetingun në politik të dërguar në Komisionin e Venecias. Bylikbashi kërkoi që Venecia të mos keq orientohet. Në përgjigje të këtij shqetësimi, Gramoz Ruçi kërkoi që opozita të marrë në duar dosjen e dërguar në këtë komision. Forma e 4 më e rrezikshme në fakt, që na bën palë sot kundërshtare në këtë debat, është politikani që ka vendosur të i hap portën e institucionit, parlamentit parit dhe më pas institucionet tjera krimit. Dhe qëllimi kryesor i propozimit tonë për vetingun e politikanëve është pikërisht vendosja një filtri shtesë që sot mungon për të zhdukur këtë pjesë të penetrimit kriminal në institucion. Gjyqtarët dhe prokurorët e lidhur me krimin ikin, politikanët, deputet, ministra, kryetarë bashkie apo institucionet tjera kushtetuese ikin nga institucionet publike. Madje ky veting do t'i japi mundësinë drejtësisë, SPAK-ut dhe BKH-s që t'i çojnë të ketë më shumë informacion për t'i çuar para drejtësisë. Ngjarjet e fundit përfshirë deklaratën e jashtëzakonshme dje përpara gjykatës e provojnë këtë lidhje me krimin. Po bëni çdo gjë për të zvarritur këtë proces, po dekriminalizimin e politikës nuk e ndaloni dot. Jemi për pastrimin e politikës, madje në këndvështrimin tonë kjo nis më shtetësuar, për arsye se lë jashtë vetimut politikës rrethin e gjerë të subjekteve, qoftë personat e afërm, familjar të politikanëve, apo edhe personat fizik ose juridik që kanë lidhje të hapura të drejtë për drejta ose të fshehura biznesi me politikanët. Dhe për këtë kemi mbështetur fort në kuadrin e reformës në drejtësi institucionet e posaçme për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar në radhë të zyrtarëve të lartë shtetit pa dallim. Ne kërkojmë as më shumë dhe as më pak respektimin e Kushtetutës Republikës Shqipërisë, por dhe të rregullorës kuvendit. Ju lutem mos aktivirën dispozicion në zotit materiali i nisur, firmosur dija nga unë për Komisionin e Venecias, në Shqip edhe në Anglisht. Komisioni i pavarur i kualifikimit përfundoi hetimin në të treja shtyllat, pasurinë, figurën morale dhe aftësitë profesionale për sot Iraq Lubonjën, gjyqtar në gjykatën e apelit Korçë dhe antar i Këshillit të emërimeve në drejtësi, si dhe Ahmet Jangullin, gjykatës në gjykatën administrative në Shkodër, gjithashtu antar i Këshillit të emërimeve në drejtësi. Sipas ILDKP-s, gjyqtari sot Iraq Lubonja ka kryer fshehjet pasurisë dhe ka bërë deklarim të rrem. Lubonja ka në pronësi një shtëpi banimi në Korçë me 2 kate të fituar me kontratë durimi. Është konstatuar se ka mos përputhje të deklarimit të bërë në sipërfaqen e truallit. Gjyqtarit të Lubonja i është kërkuar të deklarojë se kur ishte ndërtuar saktësisht kjo shtëpi. Nga hetimi rezulton se vlera e banesës është më e madhe se ajo që ka deklaruar gjyqtari Lubonja.
Në lidhje me dhuratën e nënës me vlerë 4.075.000 lekë, nuk ka dokument që të justifikojë të ardhurat e nënës. Edhe për gjyqtarin Jangulli, LDKP-i konstatoi se ka kryer deklarim të rrem, ka fshehur pasurinë dhe nuk ka burime të mjaftueshme financiare. Pasuritë e tij janë tokë bujqësore 2200 metra katror në Bulqiz, një apartament 67 metra katror në Bulqiz, një benz 1.2 milion lekë, llogari bankare dhe huadhënie personave të tretë. Sipas relatores Bekteshi, LDKP-i ka konstatuar se gjyqtari ka kryer fshehje të pasurisë dhe ka mungesë burimesh të lishme financiare. Pa rregullsi janë gjetur në shkëmbimin e makinës që kishte me vlerë 570.000 lekë me një tjetër 1 milion lekë. Hetimet tregojnë se subjekti në atë kohë nuk i kishte burimet financiare që ta blente automjetin. Lidhur me huadhëniet në shumën 12 milion lekë, është provuar se gjyqtari Jangulli s'ka patur të ardhurat të mjaftueshme për të kursyer shumat që ka dhënë hua. Edhe Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar ka konstatuar papërshtatshmërinë në dosjen e Ahmet Jangullit për të vazhduar detyrën. Dy inspektorë tatimor kanë rënë në prangat e policisë së Durrësit pasi akuzohen për korrupsion ndërsa shpallur në kërkim i tretë. Sipas policisë, inspektorët Gentian Elezi, 29 vjeç dhe Artan Kroj, 37 vjeç, në bashkëpunim me njëri tjetrin, ju merrnin rishfet bizneseve gjatë inspektimit të tyre në shoma monetare që shkonin deri në 200.000 lekë për çdo rast. Pas një hetimi prej 3 muajsh nga prokuroria dhe antikrimi ekonomik në Durrës, dy inspektorët u arrestuan në flagrancë, ndërsa në kërkim është inspektori me inicialet PH 43 vjeç. Për 3 inspektorët, gjykata e shkallës së parë Durrës ka vendosur masën arrest me burg. 50 vjeç burg ka dhënë gjykata italiane për 5 antarë të një bande kriminale të trafikut të kokainës në Gjenova. Mes të dënuarve rezulton edhe Artur Mahmuta, ish zëvendës drejtor në hekurrudhat e Durrësit. Droga që u kap në portin e Gjenovas në nëntor të 2017-ës origjinën e kishte nga Amerika Jugore, ndërsa kishte destinacion italiane veriut si dhe tregjet franceze. Nëse kokaina do të hidhej në treg, do të kapte një vlerë prej 3 milion eurosh. Prokurori i çështjes tha se në vendngjarje janë gjetur mbi 77 kg drogë e llojit kokainë. Gjyqtari italian dha 12 vjet burg për Massimo Rocca, 9 vite e 8 muaj burg për Roberto Piano, 12 vjet burg për Nick Dautin, 6 vjet burg për Artur Mahmutajn dhe 9 vjet e 4 muaj burg për Carmelo Rao. Sipas hetuesve, rrjeti i shpërndarjes së drogës drejtohej nga shqiptarët. Rao kishte rolin e bashkëpunëtorit, ndërsa Rocca dhe Piano kishin detyra me rëndësi për bandën në portin e Gjenovas, ku shqiptarët kishin marrë kontrollin. Sekuestrohet një karburant në pronësi të familjes Habilaj, ku pjesëtarë të saj janë arrestuar në Itali pasi akuzohen për trafik ndërkombëtar droge. News24 mëson se biznesi pranë Spitalit Vlorës është në pronësi të Artan Habilajt. Sekuestrimi i karburantit të HOIL është bërë nga antikrimi ekonomik në Vlorë me urdhër të prokurorisë së krimeve të rënda. Burimet thanë për News24, sekuestrimi i biznesit është bërë për arsye se nuk justifikonte të ardhurat dhe ai do të qëndrojë mbyllur deri në një afat të papërcaktuar. Arrestohet pas 2 ditësh në kërkim autori kryesor i vrasjes së 36 vjeçarit Ismail Zogu në fshatin Arras të Dibrës. Aleksandër Balla në bashkëpunim me të vëllain goditën për vdekje me thik pas një konflikti kushuririn e tyre. Më herët u arrestuan 2 bashkëpunëtorët në krim. Pas 2 ditësh në kërkim, policia e Dibrës ka arrestuar autorin kryesor të vrasjes me thik të 36 vjeçarit Ismail Zogu në fshatin Arras. Në pranga ka rënë Aleksandër Balla, 23 vjeç, banues në fshatin Muhur, kushuriri i viktimës. Mbrëmjen e 30 shtatorit, kur ndodhi ngjarja, u gjet furgoni tip Ford, i cili ishte braktisur nga autori Aleksandër Balla. Në furgonin e braktisur në kroskotin e tij, u gjet edhe thika e përdorur në krim. Po ashtu 2 ditë më parë u arrestua vëllai 23 vjeçarit Vangjel Balla, si dhe pronari i lokalit ku ndodhi ngjarja dhe djali i tij, Sami dhe Blerim Lusha, të akuzuar për moskallëzim krimi. Ngjarja e ndodhur në lokalin e Sami Lushës në fshatin Arras, ku gjatë një konflikti për motive të dobta Aleksandër Balla në bashkëpunim me vëllain e tij, Vangjel Balla, qelluan me thik kushëririn e tyre 36 vjeçar Ismail Zogu, banues në fshatin Sin. Ismail Zogu nuk mundi të mbijetoj plagëve dhe ndërroi jetë rrugës për në spital.
Vëllezërit Aleksandr Balla dhe Vangjel Balla do të dalin para gjykatës me akuzën e vrasjes me paramendim të kryer në bashkëpunim. Më në fund shqiptohet kërkesa e prokurorisë për dënimin e Emiliano Shullazit dhe bashkëpunëtorëve të tij. Në masat e repta sigurie, prokurorët kërkuan 64 vite burg për grupin, ndërsa për vetë Emiliano Shullazin, që cilësohet si kreu i bandës, u kërkuan 17 vjet burg, kërkesë që u kundërshtua nga avokatët. Në seancë ishin të pranishëm përfaqësues nga ambasada amerikane dhe ajo gjermane. Në nënçatin e gjykatës së blinduar nga forcat speciale dhe në praninë e përfaqësuesve të ambasadës amerikane dhe gjermane, prokurorët e krimeve të rënda shpallën më në fund pretencën për Emiliano Shullazin dhe grupin e tij. Fjala e fundit e 3 prokurorëve të hyrë ishtas në proces pas konfliktit që mbërtheu këtë institucion ishte kërkesa për 64 vite e burgim për 5 të pandehurit, të cilët mungua në kafazin e gjamtë. Pozitën më të rënduar përballë drejtësisë e kishte Emiliano Shullazi, i cilësuar si drejtuesi i grupit kriminal, për të cilin u kërkuan 17 vite burgim. Për mbështetësin e tij kryesor Gilmando Dani, u kërkuan 15 vite burg. Nga 11 vite burgim rrezikojnë se cili prej të pandehurve e ndrit qyqja dhe e ndrit zela, ndërsa 10 të tilla rrezikon Blerim Shullazi. 3 të pandehurit akuzohen si antar aktiv të bandës që vepronin për llogaritë e Emiliano Shullazit. Në materialin prej 66 faqesh, prokurorët kishin renditur argumentat dhe provat, mbi bazën e të cilave e kërkuan fajësinë e të akuzuarve. Sipas tyre, Shullazi dhe antarët e grupit të drejtuar prej tij, përmes shantazhit, kërcënimit fizik e psikologjik, si dhe kanosjes me armë, i kanë zhvatur biznesmenit Ylvi Beqja shumën prej 500.000 eurosh. Para, thanë prokurorët, Beqja u ka dorëzuar kesh dhe përmes çeqeve bankare. Në dosje theksohej se mendimi kriminal për t'i marrë parat Beqjas i lindi Shullazit në momentin kur biznesmeni që mban statusin e të penduarit të drejtësisë i kërkojnë ndihmë për të regjistruar në hipotekë ish Hotel Volgon. Për këtë shërbim ai kishte premtuar të pandehurit 20% të aksioneve, por kur më vonë ai e shiti pronën tek një tjetër biznesmen, i pandehuri e vuri në zbatim planin, duke i marrë përmes shantazhit parat dhe më shumë aksione nga prona. Banda Shullazi sipas prokurorisë duhet të përgjigjet përpara ligjit edhe për kërcënimin e Jani Zakës e Adriatik Kërçukut, të cilët në momentin që refuzuan t'i dorëzojnë pronat, u ashkatroi me eksploziv. Në dosje thuaj se biznesmeni Zaka, pasi u ndjej i kërcënuar për jetën, u largua nga Shqipëria bashkë me familjen. Gjithashtu prokurorët kërkuan fajësi për të pandehurit edhe për kërcënimin e profesorëve Dhorikule e Minyrkoni, për ta detyruar këtë të fundit të tërhiqen nga gara për rektor i Universitetit të Tiranës. Kundër pretencës dolën avokatët, të cilët e cilësuan atë si një tregim të sajuar dhe plot gafa të bëra nga trupa e prokurorëve, që siç thanë me ironi, nuk njohin as të pandehurit. Më herët mbrojtësit akuzuan drejtuesen e re të prokurorisë Donika Prela, të cilës me ironi i drejtoheshin si drejtoresha e ndërmarrjes, se në shkelje të ligjit është vetë saktuar si prokurore e çështjes, e në mbështetje ka marrë edhe njerëzit e saj të besuar për të lexuar pretencën e diktuar politikisht. Pretendimet e mbrojtjes pritet të dëgjohen seancën e radhës më datë 9 tetor. Gjykata e Krujës lë në burg djalin e deputetit Rahman Raja. 24 vjeçari Recep Raja u paraqiti qetë në seancën gjyqësore dhe në përfundim të saj, duke u drejtuar kamerave të pranishme, i dërgoi një mesazh kreut të opozitës Basha. Gjykata e Krujës caktoi masën arrest me burg për Recep Rajan, djalin e deputetit socialist Rahman Raja, i akuzuar për përndjekjen e ish të dashurës së tij Gjisela Maloku. Prokurorja Mirela Kapo dhe gjyqtarja Ankelida Hoxha ishin 2 gratë e drejtësisë që vendosën të lënë në burg 24 vjeçarin Raja. Seanca ishte e hapur për media vetëm për pak minuta, ku i pandehuri i komunikoi generalitetet e tij gjykatës. Më pas, prokurorja Mirela Kapo kërkoi që seanca të zhvillohet me dyert të mbyllura për arsye të sekretit hetimor dhe për të evituar çdo ngjarje të pakëndshme. 24 vjeçari u përfaqësua në gjykat me avokatin e tij Ilir Bajraktari. Recep Raja akuzohet për përndjekje dhe u arrestua të dielën pas përfundimit të ekspertizës, ku rezultoi se Gjisela Maloku ishte dhunuar me mjete të mpreta dhe ishte djegur me cigare. Sipas kërkesës së prokurorisë që News24 e disponon, Recep Raja ka mohuar që të ketë dhunuar ish të dashurën e tij.
i veshur me rroba sportive, një paltuta me dizenjo ushtarake, një bluzë të zezë me trëndafila të kuq dhe një tigër të stampuar, dhe me xhup të kuq. Raja u duk i qetë para trupit gjykues. Pas seancës, Recep Raja bëri një deklaratë politike, pasi me sa duket mendon se situata në të cilën ndodhet është e motivuar politikisht. Ai u drejtua kreut të opozitës me fjalët, Lulzim Basha ta aprovoi në votime. Në atë pak kohë që kishte përballë kamerave, Recep Raja zgjodhi të japë një mesazh Lulzim Bashës. Ishte ky i fundit që në emisionin të paekspozuarit tha se Recep Raja ditën e zgjedhjeve kërcënonte votuesit. Sipas Bashës, djali i deputetit mbrohet nga kryeministri Edi Rama pasi fisi Raja i siguroi Partisë Socialiste një mandat në Krujë. Edi Rama do të fitojë zgjedhjet në Krujë. Shkon në Krujë, një qytet, një bashki e drobitur nga varfëria dhe nga krimi. Dhe me që të thot, ne do bëjmë shtet që do të luftoj krimin, thot, kush është më i forti këtu? Rahmani, thonë ta. Ti, thot, Rahmani, ti do e marrësh Krujën. Ti sill votat dhe pastaj do bësh çfarë të dush ti me Krujën. Shkon Rahmani bashkë me djalin e vet, i cili ditën e zgjedhjeve është kallëzuar për armbajtje pa leje dhe për manipulim dhe kërcënim të zgjedhësve, është djali i tij, ka qenë në kërkim more. Ditën e zgjedhjeve është përfshi manipulim, bën aty me banda me lek, i sjell mandatin Edi Ramës, pastaj merr pushtetin në parlament dhe bën ç'të dojë me atë pushtet. Djali i tij vret e pret, vjedh prona, kërcënon qytetarët, merr vajzën jetimen, shkon e kërcënon dhe ç'a ndodh? E mbron shteti, e mbron parlamenti, e mbron kryetari i grupit parlamentar, e mbron policia, e mbron prokuroria. Nëse i mbetet e vendosur të qëndrojë jashtë sallës së kuvendit duke refuzuar, sipas Monika Kryemadhi, të bëhet dekor i kriminalëve e përdhunuesve. Në mbledhjen e kryesisë, Kryemadhi denoncoi sjelljen e policisë dhe prokurorisë referuar rastit të gjysjellës, ndërsa u kërkoi shqiptarëve të mos e bëjnë Ramën duke e cilësuar si të keqen më të madhe të këtij vendi. Të shkosh në dyert e shtetit sot është një lloj si të shkosh dhe të dorëzohesh në gojën e ujkut. Shteti të vre, të rre dhe të varros për së gjalli. Ky është shteti i Edi Ramës. Nëse informon shtetin për një kriminal, dhunohesh ti dhe nuk dënohet kriminali. Standardi i vetëm i Edi Ramës është alibia për çdo lloj krimi dhe llumi, qoftë ky përdhunim, krim, trafik droge dhe çdo gjë tjetër. Ky është standardi në fakt që ka vendosur Edi Rama për Elvis Roshin, Sajmir Tahirin, Agron Xhafajn dhe së fundit dhe për përdhunuesin e Fushkrujës. Ai jo vetëm që është një hipokrit dhe gënjeshtar, jo vetëm që është një grabitës, por ai është një njeri i cili është e keqja më e madhe e këtij vendi. Edi Rama është njeriu që ka grabitur sot dhe ka rrëmbyer shtetin dhe përveç kësaj ndihet aq i rrezikuar saqë dëgjojmë edhe propozimet qesharake të tij që kanë të bëjnë me paketën anti-shpifje, që është një paketë që nëse i pari që duhet dënuar për shpifje është Edi Rama, mjafton të mbledhim gjithë historikun e tij, do të shikojmë shpifjet nga më monstruozet dhe nga më të poshtat. Tashmë lëvizja dhe aksioni politik nuk ka më kthim mbrapa. Pozicionimi ynë dhe ndarja me atë parlament, që nuk është gjë tjetër vetëm se një foltore e kriminalëve dhe dhunuesve, nuk ofron më asgjë tjetër përveç se i ofron opozitës për të qenë një dekor dhe një normalitet për Edi Ramën dhe bandat e tij. Një tjetër akuzë vjen për rastin e Gjysila Malokut nga selia e PD-s. Deputeti demokrat Enkelej Daribyaj akuzoi se me urdhër të Ardit Veliut dhe kërkesë të Taulant Ballës, drejtori i policisë së Durrësit fshiu pamjet e kamerave të komisariatit të Fushkrujës edhe e bizneseve përreth. Taulant Balla i ka kërkuar drejtorit të përgjithshëm të policisë Ardi Veliut të marrë masa për përfshirjen e gjurmëve të krimit dhe për të zhdukur provat e përfshirjes tij. Me urdhër të Ardi Veliut, drejtori i policisë i qarkut Durrës, Alfred Çepe, ka ngritur një grup pune për të gjetur dhe për të fshirë çdo kamera, kanë kërcënuar me tatimore, me bandit e me armë këdo që ka refuzuar të bashkëpunojë për shkatrimin e provave. Punojësit e policisë dhe punojësit e shërbimit të kontrollit të brendshëm tregojnë se drejtori i policisë së qarkut Durrës, Alfred Çepe, është përfshirë personalisht
në operacionin për zhdukjen e provave që implikojnë Taulant Ballën, Artur Bushin dhe Raman Rajen. Ministri i Brendshëm është në dijeni të plotë të këtij operacioni, por nuk ka ndërhyrë për ta ndaluar atë. Çështja e gjysjela na ka përfshirë të gjithëve. Shqiptarët janë ndarë në kampe të ndryshme pas daljes së vajzës në televizor dhe ajo që i bashkon është keqardhja për situatën e saj. Por psikologu Edmond Dragoti thotë se media, politika dhe opinioni publik mund ta ndihmojnë gjysjelën vetëm duke e lënë të qetë. Ajo papritur u bë vajza më e njohur në Shqipëri. 25 vjeçarja nga Fushkruja doli me emër dhe fytyrë në media dhe sigurisht nga kureshtja mori shumë vëmendje nga opinioni publik, politika dhe media. Deklaratat e fundit të Gjisjela Malokut, me anë të cilave mbronte ish të dashurin dhe përgënjeshtronte veten, befasuan shumë kënd. Nuk mungoi lumi komenteve në rrjetet sociale. Pas kësaj shqiptarët u ndan nga një hendek edhe më i thellë. Deklaratat e saj u komentuan si kontradiktore, të bëra nën presion dhe të pabesueshme. Edhe në optikën e psikologut Edmond Dragoti, vajza ndodhet në një presion të jashtëzakonshëm, ndërkohë që çdo kush po përpiqet të përfitojë prej saj, madje edhe ata që duken sikur e marrin në mbrojtje. Deri tani ajo është e humbur në kuptimin që është dhunuar nga opinioni shoqëror, nga gazetarët, nga media, nga politika kryesisht, secili përpiqet të përfitojë për vete nëpërmjet Gjizelës në këtë mes. Të gjithë aktorët që luajnë në skenën e sotme janë pak a shumë përfitues dhe abuzues me të. Edhe ata që përpiqen të tregojnë të ndershëm dhe i thonë që si mund ndihmojmë ne, do të mbështesim e tjera, në vetvete përpiqen të përfitojnë. Janë si puna e altruistit që të dhuron një broshurë me një ideologji të saktuar në mënyrë që të përfitoj besimin tënd e tjera të investohet në të ardhmen. Edhe në këtë mes, unë mendoj që sa më rehat ta lësh Gjiselën në të momente, sa më pak ta përmendesh ose mos e përmendesh fare, aq më shumë ta ndihmosh atë. Profesor Dragoti thosë se Gjisela në intervistat e saj në media përcolli pasiguri të theksuar dhe dukej që kontrollonte ndërhyrjet e jashtme. Ajo, pavarësisht se përpiqej të ishte e sigurt në vetvete, kishte një pasiguri të theksuar, nuk e kishte në kontroll situatën, përpiqej të kontrollonte faktorët e jashtëm që e ndërmjetësojnë, i ndërhyjnë ose e motivojnë në sjelljen e saj. Ajo nuk është se donte të gënjente, ose se e ka në natyrën e saj, por sepse përpiqej të përshtatej me një mjedis që vazhdimisht e streson, e shtyp, e dhunon, ose e afron. Pra, ku ajo gjen të gjitha të mira dhe të këqijat e saj. Prandaj, në fund fare, rezultati të gjitha gjërave, ajo thotë dua të largohem. Por si mund të ndihmohet vajza në këto momente? Shoqëria ka disa mundësi për të reaguar. Njëra është të përfitojë dhe të abuzojë me Gjiselën, siç po bën tani. Një tjetër është që ajo ta orientojë në një mbrojtje institucionale, komunitare, shoqërore me radhë, dhe këtë e bën edhe duke mos e përmendur shpesh, duke mos e konsideruar në informacionet e përditshme. Ky është një moment delikat në jetën e saj. Por natyrisht që gjurmët e këtyre ditëve do mbeten tek ajo. Themi drejt për së drejti të ndërruar shikues për të vijuar me të tjera lajme, Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati dërgoi një mesazh të qartë Beogradit nëpërmjet përgjigjes për homologun e tij serb Dačić, që ka deklaruar se Kosova është zemra e Serbisë. Për Bushatin, kjo është një retorikë e shekullit të 19 që nuk ju vlen diskutimeve të sotme të përqendruara në procesin e pajtimit. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati zgjodhi konferencën me temë serbët dhe shqiptarët për t'u përgjigjur deklaratave të homologut serb Ivica Dačić lidhur me Kosovën, duke pohuar se Kosova është pika e nxehtë që trazon marrëdhëniet mes dy vendeve. Bushati akuzoi Beogradin se përdorente retorikën e shekullit të 19. Referuar shprehjes së Dačić se Kosova është zemra e Serbisë, Bushati tha se kjo është një retorikë që nuk ju vlen diskutimeve të sotme, të përqendruara në procesin e pajtimit dhe normalizimit. Kjo retorikë e shekullit 19 nuk është se i bën fort nder gjithë diskutimeve të sotshme që janë të përqendruara tek procesi i normalizimit, i stabilizimit dhe pse jo hapja një perspektive të qartë për pajtimin
kur flitet për marrëdhënien shqiptaro-serbe apo Shqipëri-Serbi, natyrisht është shumë e vështirë që t'injorohet elefanti në dhomë, dhe elefanti në dhomë rastin konkret është Kosova. Qëndrimi i Shqipërisë në të pikë është gjithashtu shumë i qartë, që procesi normalizimit nuk është një proces që mund të zëvendësohet nga një raport i mirë ndërmjet Shqipërisë dhe Serbisë. Është një proces i cili vetëm mund të përplotësohet nga një raport edhe më i mirë ndërmjet Shqipërisë dhe Serbisë. Për bushatin Shqipëri-Serbi duhet të kalojnë plagët e së kaluarës dhe ai siguroi se ka shenja për këtë. Ka një tendencë dhe një vullnet për të tejkaluar stereotipet negative që shpesh e shoqërojnë marrëdhënien ndërmjet Shqipërisë dhe Serbisë apo marrëdhënien më të gjerë ndërmjet shqiptarëve dhe serbëve në rajon. Ka sërish shenja që vendet tona duan që t'i tejkalojnë plagët e skaluarës. Shqipëria ka dalë zyrtarisht në tregjet ndërkombëtare për të marrë 500 milion euro hua përmes emetimit të një eurobondi. Nga Parisi, Ministri i Financave Arben Ahmetaj u shpreh se pritet të emetohet një eurobond me maturim 7 vjeçar që synohet me interes më të ulët se ai viti 2015. Këtë të martë, Shqipëria doli zyrtarisht për herë të tretë në tregjet e kapitalit duke kërkuar të emetojë një eurobond prej 500 milion euro. Nga Parisi, në një lidhje telefonike për News24, Ministri i Financave Arben Ahmetaj tha se ndryshe nga dyert e mëparshme këtë radhë, pritet të emetohet një eurobond 7 vjeçar. Me mandatin që më ka dhënë Parlamenti, qeveria dhe Parlamenti, kam dalë me një letër, pra me një bond 7 vjeçar, i cili do jetë një test shumë i rëndësishëm për besimin e investitorëve ndaj ekonomisë. Huaja e marrë përmes eurobondit do të përdoret për të plotësuar nevojat e buxhetit për financim, por edhe për të shlyer para kohe 200 milion euro borxhe të marra përmes eurobondit të vitit 2015, që në kushtet e marrjes me interesa më të ulta do të rezultojë në uljen e kostove të borxhit në buxhetin e shtetit dhe qytetarët. Përqëmërinë time prej Kthehemi sërish Lajmeve, Ministria e Financave do të nisë konsultimet me biznesin lidhur me paketën fiskale të vitit 2019. Bizneseve u janë dërguar pikat kryesore të drafteve që pritet të rishikohen. Ndër ndryshimet më të rëndësishme janë ulja e dividendit dhe rishikimi i kufimeve të pagës. Ministria e Financave pritet të ndërhyjë në 5 ligje për paketën e re fiskale, si ligje për procedurat tatimore, për tatimin mbi vlerën e shtuar, për akcizat, për tatimin mbi të ardhurat dhe ligji për taksat nacionale. Për këtë arsye ka dërguar bizneseve pikat kryesore të drafteve që pritet të rishikohen. Ndër ndryshimet janë ulja e dividendit që aplikohet tek korporatat. Aktualisht ky tatim paguhet në masën 15%, por qeveria ka propozuar ta ulë në 10%. Gjithashtu dhe rishikimi i kufive të pagës që tatohen me norma të ndryshme tatimore. Tatimi për pagat mbi 130.000 lekë në muaj aktualisht është 23%. Me paketën e re fiskale 2019, qeveria propozon uljen e tatimit për këtë fash pagash, por nga janari i vitit të ardhshëm akciza e duhanit pritet të rritet. Kjo taks do të posojë një tjetër rritje, nga 5.750 lekë për një micop, që është sot në 6.000 lekë për një micop. Ministria e Financave prit nga biznesi propozimet e tyre për të diskutuar ato më pas. Ndryshimet ligjore në kodin zgjedhor janë drejt dështimit. Majoranca akuzon opozitën se ka bojkotuar punën e komisionit posaçëm parlamentar. Megjithatë, majoranca ka përgatitur një draft për reformën zgjedhore. Deputeti demokrat Erd Bylykbashi është përgjigjur me ironi, duke thënë se socialistët kanë gjetur konsensus me Recep Rajën për të qenë zëdhënës së tyre. Reforma zgjedhore është një hap drejt dështimit. Shkak sipas bashkëkryetarit socialist të Komisionit të Reformës Zgjedhore Bledi Çuçi, është bojkoti i opozitës. Megjithatë, socialistët kanë përgatitur një draft me ekspertizën gjermane për ndryshimet në kodin zgjedhor. Opozita është në bojkot, nuk ka ardhur, ka braktisur edhe Komisionin për Reformën Zgjedhore. Megjithatë, ekspertët paktën pjesa jone majorancës dhe ekspertët e kontraktuar nga ambasada gjermane për draftimin e amendimeve që adresojnë rekomandimet e OSBE-Odirit janë duke punuar dhe shumë shpejt, ndoshta javës tjetër, ne do kemi një draft që do ta bëjmë dhe publik.
Pjesë e paketës që do të dërgohet të gjitha partive politike edhe atyre jashtë parlamentit, sipas Bledit Çuçit janë të gjitha propozimet e hedhura në tryezat e punës së komisionit. Ne po ecim me të gjithë paketën, siç thash, që adreson rekomandimet OSBE ODIR-it. Në vazhdim sigurisht të gjithë tryezave që kemi bërë me konsensus, bashkë me opozitën, gjatë gjithë 6 mujoshit që kaloi. Shpresoj që edhe opozita të vi edhe të bëhet pjesë e këtij procesi deri në fund, nuk e di, ai është vendim i opozitës, të paktën ne si mazhorancë do kryejmë detyrimet tona dhe përgjegjësinë tonë që kemi përpara shqiptarëve. Pavarësisht propozimeve të mazhorancës, miratimi i tyre kërkon domosdoshmërisht edhe votën e opozitës për të miratuar në parlament. Megjithatë, Çuçi nuk i humb shpresat. Jo, nuk di që akoma. Pas deklaratës së përfaqësuesit të mazhorancës, reagoi bashkëkryetari demokrat i Komisionit të Reformës Zgjedhore, Uert Bylykbashi. Partia Socialiste pas ka gjetur konsensusin për reformën zgjedhore. Partia Socialiste deklaron sot se do të bëjë propozimet e saj të njëanshme për kodin zgjedhor. Arsyeja është shumë e thjeshtë, po sot nën pranga për dunimin e një vajze të pafajshme, i biri i Rahman Rajës kërcënon opozitën, do ta shihni në zgjedhje, zëdhënës dhe provë më të mirë të paktit të Partisë Socialiste me krimin, për të dhunuar zgjedhjet nuk ka. Kjo është reforma që propozon Partia Socialiste. Mandati i Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore, me vendimin e marrë në korrik në parlament, përfundon në muajin dhjetor. Policia e Fierit ka sekuestruar 1 milion euro pasuritë paluajtshme që dyshohet se janë përfituar nga veprimtaria kriminale. Në përfundim të veprimeve të kryera nga sektori për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në bashkëpunim me prokurorinë e Fierit, u zbatua vendimi i gjykatës për sekuestro preventive në lidhje me pasuritë e 50 vjeçarit Vangel Ziaj, banuese në Fier. Ziaj është dënuar nga autoritetet italiane me 32 vjet e 6 muaj burg për veprën penale trafiki narkotikëve dhe është duke vuajtur dënimin në Itali. Konkretisht, pasuritë e sekuestruara janë kompleksi i shërbimeve Pelikani, i ndodhur në lagjen Sheq i Madh, në Fier, një apartament me sipërfaqe 70 metra katror në lagjen Kryengritja e Fierit dhe një automjet i markës Benz, ndërkohë vijon puna për identifikimin e pasurive të tjera që mund të ketë ky shtetas dhe personat e lidhur me të. Kthehemi drejt për së drejti të nderuar shikues për të vijuar me të tjera lajme. Një çift të moshuar ish kanë mbetur të plagosur për ditën e kësaj mërkure në Berat. Nuredin dhe Baria Gjona, 66 dhe 59 vjeç, teksa u thonin me motociklet, janë përplasur nga autobusi i linjës Berat-Tiranë në vendin e quajtur Ura e Goricës. Autobusi drejtohej nga 24 vjeçari me inicialet PSH, i cili në momentin e aksidentit nuk ka pasur pasagjer. Sipas policisë, të plagosurit Nuredin dhe Baria Gjona janë dërguar në spitalin e Beratit, ku ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Shefi i Komisariatit Policisë Patozit, Flamur Veliu, një ditë pasi u lirua nga gjykata, hedh poshtë akuzat se kishte konsumuar alkool gjatë drejtimit të mjetit. Sipas tij, testi ishte bërë në shkelje ligjore dhe i kërkon SHQB-s të nisë hetimet. Një ditë pasi gjykata e Fierit vendosi masën e sigurisë detyrim parashitje, shefi i Komisariatit të Patosit, Flamur Veliu, shprehti i ndinjuar për arrestimin e tij. Veliu hedh poshtë akuzat duke deklaruar se testi i alkoolit është bërë në shkelje ligjore. Jam arrestuar nga ana e shërbimit të brendshëm me pretendimin sepse unë kam drejtuar automjet duke qenë i dehur. Kjo nuk qëndron Komisariatin e Policisë. Kemi ndeljur rreth 2 orë gjysmë apo 3 orë. Dhe më bëri përshtypje një diçka, që për mua kjo është shkelje ligjore që unë nëse do të kisha konsumuar pije alkolike, duhet që t'ishte bërë testimi ose në momentin që neve u konstatua kontrabandja, ose gjatë kohës që unë u shoqërova në Komisariatin e Policisë. Shefi i Komisariatit të Policisë së Patosit, Flamur Veliu, i kërkon shërbimit për çështje të brendshme dhe ankesat, që të mos merret me njerëz si ai që nuk kanë asnjë pasuri, por të hetojë ata që janë pasuruar nëpërmjet korrupsionit dhe vjedhjes.
Do t'i sugjeroja shërbimet e brendshëm duhet të merret më shumë me korrupsionin, me njerëzit që vjedhin, që kanë vënë pasuri edhe më jep shkak. Ky rasti, unë kam qenë 2 herë shef komisariati, unë kam një shtëpi shumë të thjeshtë, 7 metra katror, në një pallat të vjetër, ndërkohë që ata që kanë qenë në orën tim sot janë bërë milionera, kanë vile, kanë biznese, kanë gjithçka kanë. Flamur Veli u arrestua më 30 shtator pasi mjeti që ai drejtonte përplasi disa makina. Nga policia dhe forcat e shërbimit të kontrollit të brendshëm që shkuan në vendin e ngjarjes, u konstatua se kryekomisari ishte i dehur. Edhe pse ka kaluar një vit nga rekonstruksioni plot, shkolla 9-vjeçare Ferit të Vokopoja në Poliçan nuk ka ende ujë dhe energji elektrike. Mësuesit e shkollës thonë se edhe pse bashkia është njoftuar për kushtet e vështira, nuk ka ndërhyrë për të zgjidhur problematikën. Edhe pse viti i ri shkollor ka një muaj që ka nisur, në Vokopoj të Poliçanit, shkolla 9-vjeçare vijon të mos ketë as kushtet minimale për zhvilluar mësim pasi mungon ujë dhe energjia elektrike. Kjo situatë vijon të jetë e njëjtë që prej muajit të kaluar, kur shkolla e re Ferit Vokopoja u inaugurua, por edhe pse ambientet e saj janë të rikonstruktuara totalisht, në shkollë nuk është instaluar sistemi elektrik dhe hidraulik. Nxënësve u duhet të mbushin kovat me ujë në shtëpit pranë shkollës, ndërkohë që mungesa e energjisë elektrike e bën akoma më të vështirë mësimin gjatë ditëve pa diell. Kërkesa që kemi ne është për ujë dhe për dritat. Përpiqemi t'i kthejmë fëmijët me fytyrë nga dritarja, që të kenë mundësi të shkruajnë më aq pak. Ky problem ishte që vjet. Ja kemi dërguar nëpërmjet kurripllakut kërkesat tona bashkisë dhe jemi në pritje të plotësimit të këtyre kërkesave. Fëmijët mbi 7 vjeç do të paguajnë bilet autobusi sa një i rritur, ndonse në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, kryebashkiaku Veliaj i dha zgjidhje situatës për pagesat e fëmijëve të moshës 0-6 vjeç. Administratori i një prej kompanive të transportit urban shpreh se nuk do të ketë tolerancë për grup moshën mbi 7 vjeç. Sipas tij, qeveria duhet i rimbursojë kompanitë në mënyrë që transporti për fëmijët të ofrohet falas ose me një pagesë më të ulët. Ngritën një hata të tërë që s'ka kaluar asnjë vendim për këtë të fëmijëve, përkundrazin, kundërshtim me ligjin e Lulit, ne kemi kërkuar që fëmijët udhtojnë falas dhe partia e Lulit me këtë ligj e ka pas ministrin vet, hoqi fëmijët nga 0 deri në 6 vjeç, që në fakt ka qenë që në kohën e Dilçerçanit. Kështu u shpreh në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj. Nga një vëzhgim që News24 bëri në disa autobus të linjave të ndryshme në Tiranë, rezultoi se në fakt deri në 6 vjeç, fëmijët nuk paguajnë bilet. Problem mbetet pagesa për fëmijët mbi 7 vjeç. Shumë prindër me fëmijët e tyre prej dore zbresin nga autobuzët me bileta ose me abone, edhe për të miturit. Prindrit tregojnë se janë të detyruar të presin bilet për fëmijët mbi 7 vjeç, me të njëjtin çmim që paguan një i rritur. Jam 12 vjeç, kam abone. Pra sa kam parë jashtë, është gjysmë bilete, dhe i mos saktuar 14 vjeç. Skandaloze ku ka ra vendi më s'ka ku me shku. Është gabim ajo. Nuk është normale të pagun nga lamaj. Në asnjë mënyrë, për paktën deri në moshën 12 vjeç e herë. Janë mundësitë e vogla shumë. Në lëvizim e aboneve. Për mendimin tim, deri në moshën 15 duhet të pagojë fëmia. Besoj, sepse situata që është në Shqipëri është zero. Gocën e kam gjimnaz, djalin fillore. Për djalin paguane? Po, patjetër. Administratori i një prej kompanive të transportit urban, Fatos Vrapi, thotë se deri më tani ka qenë një tolerancë e bërë prej shoqërive të transportit, që grup mosha mbi 7 vjeç mos të paguajë bilet për autobuzin, por ai kërkon që qeveria t'i rimbursojë në mënyrë që transporti për fëmijët të ofrohet falas ose me një pagesë më të ulët. Nxënësit e shkollës bie mas moshës 7 vjeç, janë detyruar, nëse do përdorin transportin publik, të paguajnë bilet. Nuk ka ligj që thotë që fëmijët 7 deri në 18 vjeç duhet të paguajnë gjysmë bilete ose nuk duhet të paguajnë fare. Nëse bashkia merr përsipër subvencionimin e këtyre njerëzve, kësaj kategorie nxënësh, neve nuk na kushton asgjë. Shoqata e transportit urban Qytetas tregon se në kontratën e bërë ndërmjet kompanive të transportit urban Qytetas dhe bashkisë nuk përcaktohet në asnjë pikë që fëmijët e moshës 7 vjeç e sipër të udhëtojnë me çmim të ulët ose falas. Nga ana tjetër, nuk ka asnjë ligj që të përcaktojë çmimin e biletave për këtë grup moshë.
12 familjet e një pallati në Gjirokastër jetojnë mes mbeturinave dhe ambientit të ndotur. Banorët shprehen se nuk kanë munguar as rastet e sëmundjeve për shkak të ndotjes. Nga ujrat e zeza ndaj bëjnë apel që t'i jepet një zgjidhje situatës. Mungesa e kanalizimeve të ujrave të zeza ka vendosur në vështirësi banorët e një pallati në Gjirokastër. Ata jetojnë përdit me ambientin e ndotur, pa mundur të gjenë një zgjidhje të këtij problemi që i ka fillesat pas ndërhyrjeve të palishme. 12 familje të një pallati në lagjen bloku i furrave në Gjirokastër vuajnë prej më shumë se 2 vitesh mungesën e kanalizimeve të ujrave të zeza. Megjithatë ankesat e shumta në bashkinë e qytetit, situata nuk ka marrë zgjidhje, duke vënë në vështirësi të gjitha familjet e këtij pallati. Banorët pohojnë se nuk kanë munguar as rastet e sëmundjeve për shkak të ndotjes nga ujrat e zeza që vijnë nga një pallat më lart. Mungesa e gjetjes së gjuhës së përbashkët mes tyre ka bërë që ankesat në ndërmarrjen e ujësjelljes kanalizimeve të bëhen në mënyrë individuale. Vajti 2 vjet, mos e them ashtu, po 2 vjet vajti. Që kur ka bërë ndërtesën ati, vajta 2 vjet që u çmendja, se unë kam më e vjetra këtu në pallat. Unë kërkoj, dua pasërtin këtu si që kam patur. Nuk është para herë që e bëjmë këtë problem, është problem jetik, problem shëndetësor, nuk është vetëm për të veglit, është edhe për të rriturit. 3 herë kam vajtur spital nga viruset. 2 vjet një herë e pa mundur të marrë zgjidhje. Nuk është vetëm ujrat e zeza, këtu është diçka dhe andea dhe këtë, sidomos kur bie shija s'kalon dot në para punës. Është shumë e vështirë për të kaluar. Problematika e ndotjes së ambientit nga ujrat dhe papastërtitë është e pranishme në disa lagje të Gjirokastrës. Në pjesën më të mirë të tyre, shkak janë ndërtimet e palishme të kryera edhe nga vetë banorët. Në anë të rrugës nacionale Korç-Pogradec ka ende tregtarë të cilët nxjerrin në shitje produktet e tyre për të siguruar të ardhura. Edhe pse e dim që kjo rrugë është burim aksidentesh dhe rrezik për jetët e tyre, ata shprehen se nuk kanë zgjidhje tjetër pasi rruga për në Korç ka kosto të lartë. Në pamundësi për të shitur prodhimet e tyre në tregun e qytetit, fermerët pranë fshatrave Korç-Pogradec vijojnë ende t'i tregtojnë ato në anë të rrugës kryesore, edhe pse kjo rrugë mbetet një burim aksidentesh. Jemi në rrugën nacionale Korç-Pogradec, ku si shihet edhe nga pamjet jemi në krah të tregtarëve ambulant të cilët shesin prodhimet e tyre në anët të rrugës. Tashmë dihet që kjo rrugë është një ndër rrugët më të rrezikshme për shkak të aksidenteve të shumta, por në pamundësi që këta tregtarë të shesin prodhimet e tyre në qytetin e Korçës, ata detyrohen të rrezikojnë edhe jetën e tyre për të shitur këto prodhime. Tregtarët shprehen se janë të detyruar të rrezikojnë jetën e tyre për të shitur produktet, pasi transporti drejt qytetit të Korçës nuk është i lejueshëm me të vetmin mjet që kanë, zetorin. Gjithashtu, kostot me të cilat përballen ata janë tepër të larta. Çfarë të bëjmë? Ku ta shfijmë mallin? Prodhimet. Ku ti shfijmë ti shes? Ata s'na lejojnë me zetora, unë kam zetor, unë s'kam maqinë. Unë me zetori i shfinja. S'kam asnjë të ardhur. Veti 6, as pension, as gjë. Nga t'jam baj. E prodhoj edhe nuk e shes dot. Po çfarë ja vinë marrim fshatarët nga një kumtal, nga 50 kg, 60 kg. Çfarë, më shushitet 200 kumtal. Fal një investimi të Bashkisë Kavajt, tashmë 5 fshatra do të kenë 24 orë ujë të pishëm. Drejtori i ndërmarrjes së ujësjellësit tha se prej 20 vitesh këto fshatra nuk kishin ujë të pishëm dhe nga ky investim përfitojnë rreth 800 familje. 5 fshatra të thellë të Kavajës tashmë do të furnizojnë 24 orë me ujë të pishëm fal një investimi të Bashkisë së Kavajës. Fshatrat Qeret, Stani Ri, Kanaparaj, Agonaz dhe Leshniqe prej 28 vitesh nuk janë furnizuar asnjëherë me ujë, ndërsa këtë vit Bashkia e Kavajës ka nisur sistemimin dhe pajisjen me tubacione. Drejtori i ndërmarrjes së ujësjellësit, Hajrullah Tafa, tha se ky investim do t'i shërbente rreth 800 familje të këtyre fshatrave. Është një premtim i majtur nga kryetari i bashkisë, sidomos për fshatrat të cilët kanë mbi 20 vite që nga viti 93 nuk kanë marrë asnjë ditë ujë. Sot kapacitetet e bashkisë janë të mundshme që të bëjmë paktën në fshatin Staniri, Qerret, Kanaparaj, Naganës, të cilët furnizohet, fshatin Naganës kemi filluar, kemi dhënë ujë, po është ura Leshnikës, e janë rreth 5 fshata me 800 familja apo 800 abonentë të cilët shumë shpejt do të marrin ujë të rrjedhshëm dhe ujë shumë cilësor nga pushtëshpimet e Çermës, të cilët sot furnizohet nga Kavaja. Gjithashtu, Tafa u shpreh se Bashkia e Kavajës do të vazhdojë investimet në ujësjellës edhe në disa fshatra të tjera më larg për të siguruar furnizimin me ujë të pishëm.
Është prezantuar fillimi i artimit të planit të menaxhimit për parkun kombëtar të Butrintit, projekt i cili ndërmerret pas miratimit ligjit të ri për trashëgiminë kulturore dhe muzeet. Në prezantim morën pjesë Ministria e Kulturës, Mirela Kumbaru, presidenti dhe antar të bordit. Është një ditë shumë e rëndësishme sot. Është prezantuar fillimi i artimit të planit të menaxhimit të integruar për parkun kombëtar të Butrintit. Aq shumë të diskutuar. Projekti ndërmerret fill pas miratimit të ligjit të ri për trashëgiminë kulturore dhe muzeet, të miratuar në maj të 2018-s dhe është i pari i këtij lloji, që do të implementohet nga institucionet e reja të trashëgimisë që do të krijohen. Kompania Prince & Pearson në bashkëpunim dhe me University College of London u përzgjodh me një ekip ekspertësh të nivelit ndërkombëtar, të cilët kanë marrë përsipër të hartojnë planin e menaxhimit në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës. Bëhet fjalë për një plan të integruar menaxhimi, i cili duhet të ruajë bashkëjetesën e natyrës me veprën e njerëzit. Kërkohet kombinimi shumë elementve. Është një plan menaxhimi i cili jo vetëm do të ruajë territorin, por do të potencojë atë që janë burimet natyrore, por edhe financiare të parkut të Butrintit në një mirë administrim të tillë. Plani parashikon të adresojë çështje të cilat janë të mbartura nga e shkuara dhe nga ana tjetër të jap zgjidhje mbi kontekstin e ri të krijuar me ligjin e trashëgimisë. Ky plan do të ofrojë udhëzime dhe politika, propozime për mundësitë e zhvillimit ekonomik në sit dhe përreth tij, të propozojë një strukturë menaxhimi për funksionimin e sitit dhe të rrisë kapacitetet e stafit drejtues të parkut. Në përfundim, plani i ri do të prodhojë, krahas planit të përgjithshëm të menaxhimit, një plan biznesi të ri për zonën UNESCO të Butrintit. Ndoqët edicionin informativ këtu në News 24 të nderuar shikues, për më gjerë ju mund të klikoni gjithmonë në balkanweb.com, aty gjithashtu mund të shfletoni online edhe gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të shikoni live News 24. Faleminderit që na ndoqët.